Kryetarët e detyrës bashkisë Durrësit e Mirjana Sako gjatë një takimi me të vetpunësuarit në tregun e frutave dhe perimeve të qytetit ka prezantuar projektin e Markatës së Re. Ne do të ndërhyjmë kryesisht në shtrimin e plot nga e para të gjithë pjesës së Markatës, do të ndërhyjet në riabilitimin e mjeteve sanitare, do të ndryshohet komplet struktura e mbulesës dhe do të vendoset me panele sanduiç të cilat do të kenë dritëzim dhe ditën dhe natën me dritë artificiale. Më tej pastaj kemi parashikuar që të ndërhyjmë edhe në pjesën e brendshme të zonës së peshut dhe zonës bilmetit, duke bërë mundësinë e një rekonstruksioni të plotë të objektit, i cili do të shërbejë jo vetëm si markat, po me kalimin e kohës do të shfrytëzohet dhe do të jetë një pikë referencë për qytetarët e Durrësit. Tregu agrobujqësor i cili gjendet në rrugën Abas Çelkupa është më i madhi në qytet. Prej kohësh, tregtarët që operojnë në këtë hapësirë kanë kërkuar riabilitimin e këtij ambienti, që aktualisht nuk i plotëson kushtet higjieno-sanitare, si për ata, ashtu edhe për konsumatorët.